Ah, chefe! Ishalla, në ardhesh kërkush. Se kore, ka mu bo. Zonë i kitë butë, s'ka mu bo, nësën. Ka që ka do në thamë burra mi bë punë të shpisa dhe mi i këshur fmita? Po normal, ku ke poti, unë mi e ndrëva, e ljojta, e shpljojta, i dhash me hongën, me pi, magi me shuqe. Ti, babi, ka me poti këti duka. Hajtë se ke bonome. Haj, që ki lu që i bo, vitaj. Ah. Ku ka me të mara e magbule? Qërë dhe kulli, fëmijën, janë të fëmija. A je, a di ke një fare cete, fëmijën, i... Si shka ju bëj, ke i ratoj, ke, unë s'po moj. Hajde se qëta shkëthej e lëtë knoqët njëri. O dhe pu, pali, se ka morë më në kosh. Si dhjet? U, guja të thotë. Ta shi përbosh ti me muë, ti kundër meje, ti aje me muë me arushën. Me ty jo babu, ti vetë ke i këshëri fëmi, ta shumë të bëne. Ku? Ej, shalla se ka bëna më, ama me fjem telefon. Po që shdo me tjerë telefon, ta shalja la djoli telefonit. Qka? Iqë të një përkast. Me fjerë shu që të vejta. Shë fjerë shu që të vejta, se me të kashkru. E tham, hajdi ma shpejt se biba të cmum të alese. Koj, bobit, koj, koj, bobit, ku t'ja njësi telefonit. Alo! Alo, ku shumë të në bom? Alo! Zoj, ma është kërë në bom. Kuku... Ej, a te pesa ti kia? Shka mu ti ka thu bre? Gëm bre! Vish ma prek ma këbulin te me dur ka më të myt! Luster ka më të fur! Ik bre ka të rrë se me bom më të orë dhe ty, atë ne unë ka më lanë ti! Manoli... Edhe në zonë do të super moshkë. Të thot gruja, të thot... Ma janë super moshkë të thonë nësër! Më shini gruja! Si dhjet? Ma është allë është në zonë do ke veç? E, a, diqa ti, se njëra e këmë shkuat atë ti! Hajt, po mi flisht duke! A, magi, magi... Ma so vijete, ma bone këta. Ani, ma super moshkë... Shuj me bobin, shuj... A, që faqe... Shuri, një gruja dojnë. E pa diskoteka, me meshi. E, magi! Au, lamuri, bo, bitë që kuke, bo, e ljoq, e ljoq! Magbule, a zëtë kuft, a shu që ty e. A, që ki shu që, bo, këmira i ko. A, magbule, magbule. Plus, ju me shuve që plus një zoj i moshkët. Qysh ma bone këto magbule, ma so vjetë e martes. A, magbule. A, flamuri popit. A, thok kush kemar qaj moshkëll me magbulën. Hajde me Bobin, hajde. Halo, sër mami, a? Ja, mërë se konë jetë me ardhë. Këshyri halë, a se jam? Po, të i këshyri jam, po. E që kilësh? Shra, bo, mëre, që ke punë e që ati moshtë, le? Palja në shëta ka morë magi. U, gëja të thoftë, se a s'ki nej lakë matë mirë i pavarësia, Bobi, ta? E vitë si lakë, e ta ka morë, s'ta ka morë, ka ikë, s'ka ikë. Se ka pisi uramend, se len dërë këtë moshli për... Po na shta u konë masë për moshull, se te, ku pëtën te? Allah, i njëra i këmë shku farta. E li para parta, aja që ka i, edhe ti. Mirë të pa bo. Qa që, tërë mage. Sa pas ka moj qëmë? Ur, shpita. A ke... E, a këni rëmë me Bobin? E, këni më ku Bobin? Shka në gumë, ka në gumë. E, ha që e folio dhe ti? Shabone? Që e rëllohi, ti shabone ma gulje se! O, no, dhe me shuqe, u shëtë të më petëm kafe, sa e këtë. Aha, me shuqe. Sa e gjithë. Pse e shabam bedu? E shfa shuqe kje? Me milikije, me zira fetin, me në gjmijën, me qëtë këtë. Një me, pe kuri milikije e ka të rozonin si ma është këtë e ka bo? Ha, në da, në ka po zonin e trosh. Që kiri u shi jem? Farzoni e pat? Valla,
si kish bo zonin si t'femna, ma mësu dake. Shka më bo mëre. A një thash me pesa ta ta, shka për të regoja t'il bje. Një ma o shkulli shka. Po zonin me trash. A më kështë në zonë dake super... Mami, mami e kalëzë vet ma gbule. Kalëzë vet kush ke qaj ma o shkulli. A i nërma që e të bërte, a i mirë. Mirë ja ma gbule. Ka ne ke thirë në telefon. Milikije në thirë, ose e kështë e lonë telefonin djollit me mashtru. Po dhe milikije e kështë lonë burrit vetë telefonin në qpe. Aha, a ure milikije së këta ka. A pëshe të veqja fut me me në stane? E, ma gugle. Më falë, ma gugle, më falë, edhe se kopin i falë nërvëzë dhe me vërë. Po, pa një erë du të me vejt, anë e me fullë. Kejtë u vanje, babë. Që? Por ti ma bëjshë muë, babë, ta morë magin, ta morë magbullën, ta morë magbullën. Shë, ose në dyra më morë dikosh, a? Ta morë me vëllam. Shako me ikër e magbullën, ti që vetë fëmin, ndra, ha, pi. Shë, edhe ke ikë me fëmi, ato që më mëllon muë, morë muë dikosh. Ti ma bëjke, ti ato po ti këtër ka, babë, së mëj më të një muë. Logarë të fjojtë të tuash ka i të fëllë, a më rëvesh? Ja, magbullën, ja, më falë magbullën. Allo, ja, ka pak që të dhe, e kom të rogu, e kom qesh u që të cugin të vëllu. A e shmir një këqyr belushat? Ja, dhe pak vulli, ja. U knau që bobe, gjasi bobi tradicional, dar ke këtë përkum fëmije. Sa, mirës ma qeshi në i snap. Po më të njët janë normal. Tot. Ta është e këna një najtë, prejmë të? O është të kime këqyr ma shumë, zdijet. Edhe ma vënd dal natën. Po vetë se na jap natën sa po ne jemi. Ja kujtë në ona magule. Çfarë pavarësi jap në mund? Mhm, në maj. Çfarë më vesh ti këtu, ka kanë të bë? Çfarë më mund me? Ani të edhe kjo e kujtë në vetë, çesha. Tani unë më kishur fëmina. Ti kishur fëmijën më në dal kë bën ti këtu ka. Ju ju shtan fëmijën në vesh i mor. Shumë magule morëm un po ne kush morëm me mikatuni? Sa morë? Çish më nuk mosh ti më kishur fëmijën? Çfarë ni jeni? Po fëmia jot, morë plekojnë apo diet tyje? Edhe te ke fundit më thonë, dikush pëse pikë qëtoj fëmija, jam vete ku mba. Edhe gruz dhët mi apëshyrit, gruz dhët minimu, rrath shpijes. Që? Ka, që farë qifti interesant tjen jam, kalëzëri që një njëftu për e rëpër? Pu, që kjo shjem, pu, që mëre të kalëzëri se kam qem. Li e bre më së te pre farë të kalëzëm më e, që, edhe te më shumë e te pre. Ma gbule, që kjo shjem dhët me di që shjë në njëftu për e rëpër na? Park. Ta tu, ojute. Tu. Merda. Çinkën të datëm. Thinke i bukur. Edhe ti thinke i bukur. Si ke emrin? Magbudhe. Ti? Hasif. Andë. Aha, e më dhamë të njajt i papëkëm. Edhe të si tavi në paske. A pu, thëm. E, qështu bëlla. E, po, që kështu. Edhe të ja që jesu deshme ka dhu qështu, deshme zbukuru, pa ku hajtë një. Dhe, ma i vulli që kështu shio në ta dem. Ka, ba, u shfar ka të nërë këgi ka una. A më kalëzëri tani që a kini bu me jetë në sanej? A tana që jetë kalëzëri në afer. E, tani por e bu një dë vitën. Tana, shkum të mici dend. I në re që më vant. Na rikëthim një busqeshje ma e mirë. Tana që gjilush jem hinëm kredi, bënëm pare. Magbulja i gjutja allon ka të këqia, unë i gjutja qizmet, i bjetëm të isha treja, edhe unë esëm që gjilush jem për Gjermani. Pse që kilush jam? O babë, mi që dënë t'ju pas ka bo njarë se kitë lëmë këkë shikon bre. Kitë lëmë thujmë, lëmë rëmë. Jena kom, jena kom. Për porja e bëndë vetë, në shumë bëndë. Porja e lënë rëllën. Shqyqër babë që pas nga gokë ka jo, se kitë ka tonor jo. Shqyqër ke gokë ka dojë, që me pas gokë ka këta, kitë me plisa me mustej që. Shqyqër, është ka me bëndë qështë.